Këtë të shtunë ndërsia Lëvizje Socialiste për Integrim ka votuar për zgjedhjen e kryetarit të kësaj force politike dhe delegatit të konventit kombëtare. Nga këto votime do formohet ekipi që do drejtojë këtë parti në fushatën elektorale në zgjedhjen 25 prillit. Koordinatori LSI për Qakun Shkodër Edmondou theksoi se ka disa risiku, më kryesori është krijimi i kushteve për votime online, të gjitha tyre që për shkak të pandemisë nuk mund të jenë fizikisht në qendrat e votimit apo janë në emigracion. Në Qakun Shkodër votojmë në 5 qendra votimi, duke përfshirë Bashkinë Shkodër, Bashkinë Puk, Bashkinë e Malcisë Malle, gjithashtu dhe Bashkinë e Valdajsit. Njërësi në këto zgjedhje është dhe votimi online, ku do të marrin pjesë të gjithë ato personat të cilët e kanë pa mujtën të jenë fizikisht, për shkak të pandemisë dhe situasë krijuar të votojnë për delegatë të preferuar dhe kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Nëpërmjet aplikacionit Bashkohme LSI, kjo njërësi për Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe gjithë partitë e tjera politike, pasi ashtu si në zgjedhjet e kaluara ku votua për herë të parë, votimi elektronik dhe numërimi elektronik, procesi po shkon mjaft mirë, një proces shumë i rëndësishëm i cili e paraprin zgjedhjeve të 25 prillit. Votimet kanë nisur që prej orës 9 për të përfunduar në orën 18, me sosin nga qarku i Shkodrës LSI do përfaqësohet me 55 delegat në konventin kombëtare.